Bueno, për ajrë presidentit Shtëpin, jemi në kontakte intensive me kryeministrin edhe me presidentin, gjithbarset e institucionu. Gjitha e qëpar po bëjmë, ashtë mirën e shtetit edhe qytetarëve tonë. Nuk do të lejojmë që Serbia cilët me neve që u shdonë, ka kalu ajo ku, me 12 qeshur 1999, tani jemi gradualisht duke marrë edhe vendime cilat janë në interes qytetarëve. Të çështja e tarifës. Tarifa është vendosur për të mirën e Kosovës, edhe asnjëherë nuk guxon t'i kthehet kundër Kosovës. Do të thotë, e kemi vendosur tarife 100% për produktet dhe mallrat serbe, për shkak se Serbia na ka imponuar një mas tillë, edhe tarifa do të qëndrojë. Këtë ta them. O, ju e dini, unë e kam bërë një propozim, e cili është shumë konkret, me masa cilat janë si kërkes e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Është një masë e përkohshme, cilën ne mund të ndërmarim, por vetëm masë përkohshme, edhe gjatë kësaj kohë ne fillojmë veprimet që s'ka më mallra serbe të hyjnë Kosovë, Kosovë dhe me të hyjë edhe pa e respektu institucionet e Republikës Kosovës. Jemi duke punuar intensivisht këtë pjesë, ajo çfarë është qendrore, o kjo. Kosova dhe Shqipëria nuk guxon në asnjë moment të kenë qëndrime të ndryshme për ballë Serbisë. Duhet me qenë një. Kosova dhe Shqipëria është Kosova në fakt, shumë e fuqishme, mi mbrojt territorin, mi mbrojt sovranitetin, me nalë asociacionin me kompetenca ekzekutive, duke pasur partner Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian. Krejta e çfarë jam duke u munduar të bëj, është kjo, të ruaj këtë partneritet, edhe kum ja arrit, tjeni të sigurt në këtë, të ruajmë dinitetin e vendimarjes shtetit tonë, që Serbia leta din si mos t'i fërkoj duar se do t'a kaloj situatën e lojrave cilat i ban me maldrat dhe ndërmarsit dhe qytetarët, tam për arsye se do t'i përgjigjem njërë adekuate, po të rëgojmë i të meqëm. Kjo është ajë që në duat atëm. Të rëgojmë të meqëm edhe jem shumë i sigur se do t'a rrim këtë, do dalim fitimtar, besoj shumë se mrena ditëve të arshme do t'keni edhe bendime cilat do t'jen shumë të meqëra nga Republika e Kosovës.